Shoqja ka pasur në kanal në por. Po mirë kena kalu, po kur e boni, kur është të veçel, të vedresh, për veti, që va vllazën janë vetë, e kum pi një kafe të ta, edhe me një herë. Jeta që është me kalis së tesat, ma me Allahi shpirtën. Me telashe krejt. Po. Krejt me telashe jemi në një punoj edhe në pastrim publik. Pastrim punoj. Na kanë qitë para komunës të. Po do më na lonë drejtori pa rroga. Komuna dhe asër se drejtori s'ka fajt. E ka 72 milion borxh drejtori. Kë komuna. Edhe po jesëm që të para komunës jenë. Që sa vite e bën këtë punë? Unë e punoj, ku që janë 10 vite, që një 50 vjetë gati. Po. Kush të thirr më thënë? Kur s'më thirr shkon, kur s'më thirr shkaj. A ke çdo ditë punë? Vallai, zi që më thonë, unë rast ka lisa plot. Rast. Unë asi po lisa plot, unë që të jem ma i vjetër pak. Janë edhe ma vjetër, ma vjetër se unë, veç për momentin që janë të tri, janë orë dhe tri, janë që të tri janë ma i vjetër, ma i ri se unë. Sa për shembull do të gjatë ditës? 5 herë, 6 herë, 7 herë, 8 herë 10, kur ka punë 10, s'ka. Shpesh edhe vetë. Mjaftojnë këto. Po çka ka më mjaftu, kur gjë s'mjaftojnë të heq. Ku a rryma, ku a ujtë, ku a këtë, ku janë 100 rregull, ku a buka, ku është heja. Fëmija kem fal? E kam tre fëmijë kom pas, një më ka dek i treti, edhe dy më kanë metën. Ka qenë i smutë? Jo, dhe s'ka qenë smutë për gjë, po o ka një donë për meje, për shkësë që në banes, i ka lonë dy fëmijë, dy djeli një çikë, fëmijë një tiva i ka lonë, po do të më puno më që të këdisë. Ti bashkëshorten e ki? Jo, më ka dek ajo. Po, valla. Ku jam atë ka dek? O, zënë që unë ndo për mi, për gjyqit e për policisë, po edhe, zënë e se kur gjë me muës, unë ndo për mi, që të s'ka. Nuk erë mo, më la vetën. Po. Po. Po jo, Djali pat më mdo, pat më mlidhë me kanep. Gruja, shoqja, qështu, po, o më dajtën me gjyqë dajtë. Kur konë gjyqë për para i shkijeve këtë? Djali me kanep? Po. Zonë ki pas me djali? Po. Ai që është, do më thënë, është ndajtë me te? Po, jo, shoqja ka pasur me kanep me por. Po. Çfarë arsye? Wallahi, s'di veç me të rrejtë. O dajtë me me, kur gjë, e diçka specifikisht, e smuta e. Pa. E ka pa, e ka pas, e ka epilepsinë ajo. E, pa. Pse ti e more këtë grua, kur e ke ditë ndoshta që e ka pas? Po, e, qa me ba, kismeti e kone kom marrë, qa kom ditë. Familja? Ha? Familja jote të kanë gjetë? Jo, vetë, valla. Vetë. Vetë më ka gjetën, vetë. Sa vite që me ta? 20, 20 vite për mi e kom kom. Po, qa me Qenë bashkë. Taksirat. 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 Po gjatë kohës këto 20 vite çka vite, si kanë qenë periudhë bashkë? Si keni kaluar? Po mirë kena kalu, po kur e boni, kur është të veçel, të vedresh, për veti, është për veti, ai tash, ai vllaznia vetë, të ke vrojë edhe, sepse me vra, a më shku në burg me vra, ja, s'kem në burg kur, prije. E ti më të e kije, thash, qëre ku ki motën, ja kom që drejt atje motën, edhe ditën e mirë, marrë pas. Ti tregohet për problemet që kishe me ish gruan? Po. Edhe ja qëva, ja qëva vllazën vetë vetë, e kom pi një kafe të ta, edhe me një herë, ma mirë kesë, ma mirë kesë se heq, a din, ma mirë, si më rëshes me më relirë, se të vinë. Që janë da, që? Po, ma të jena dolla, para luftës, jena do, mas luftës. A ke vetu për dikon tjetër me marrë ti? E kom bo 63-4 vjetë, gati dalë në penzijës. Si ja vleve ma. Për këto nevoja që ki nevojë për timu, për shtëpi, për bukë, për shtëpi, mirëmbajtje, si po ja dalësh me? Po i qave vata është të laj sun të ja dalë kërë qysh e veç me që të kolis, edhe aty, edhe aty në nalën rrogën të a në jepën, as në jepën, nuk di, që është, me që të. Fëmijë tjerë, a takohesh me fëmijë tjerë? Me jetima, po, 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 me nipat e mi, aty shkej për ditën të ta. Po. Tash i ke dy fëmija, po? E kam dy djele dhe qika, po edhe qika mo ka, e kam martu që atje në Drenicë është. Martu më. Aja ka fëmijë, aja për vetin. Në orë në herë më ma që dhe, ma serë, shënërë shërë dhe. A vinë me vizitu? Po, po, vinë, vinë. Vinë edhe ata nipa që i mi kalon djali, vinë ata nipat me nonën dhe vetë, qëtë. Djem tjera ki? Ja. Ja. Nuk ka qenë ajo. Po qështë. Si është për ty jeta tash, kur ke mbetur? Jeta që është me kalis së tesat ma me Allahi shpirtin. A kur të ma me Allahi shpirtin, atër tani dashtë me kalisë në kërëdën, dashtë që është. Djali madh, ai më ka do është në Tetovë që atje e ka ma një gru të Tetovës, që atje të punu është 800 euro rrogën e ka. Të në momentin ka punu, pas të, po ka qenë tash Tetovë atje me banesë të grusë është, me kretë. Me le pra më erdhëm në maj, se kum pa bletë, e kum bletë dhe dru, po një 500 euro dru i bleta që me që të këlisë të punu. Djali të ka ndihmu. Po. Shumë mirë. Po, mirë është. Mirë është. 800 euro rrogën e ka, domos është. Atje, po më ndihmon ka pak, sa më thonë, sa për i darët, nësë me metën. Po edhe i ka, edhe i ka fëmi, ka fëmin e huj, fëmin e nonës vet, grus vet. Fëmit, të vet. I ka, po, qa me bo? Kanë po të fortë këto sprova që i ki pasë në jetë. Po, kur im koni i fërë, kur im koni i ri, i fërë im konë, po, që tash momentin e, po duhet me punu që është sa të sa të jam gjallë. Qa me bo? Allahi më kanë dora të namë. S'ke qa bo. Po vazhdu hala me punu kështu? Kismet Allah. Të sa të jem gjallë. Po. Nuk e bën me, do të thonë me me kriton e bën me qejf. E me qejf e bëj. A i kërku punë diku me shku? Po kom kërku, po bëj hava privati tash nuk të merr. 64 vjet nuk të merr. S'të merr privati, s'ka thjesht s'merr. Qa me bo tash? Të sa që ka qështu? Po natën atë tjetër diku për shembull, në rast nevoje. Jo, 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 natën s'më thirr, po është ditën, po natën jo. A me thirr dikush s'e ki problem? Jo, me më thirr dikush, s'ka problem hiç. Më thirrin, edhe shkaj. Sa ban, 6, 7, sa të ka mundësi, na jem... Çdo ditë. Po, çdo ditë. Zë sa bolit, im nështë më shes, sa i dhe gjithë. Po, shpesh, po. Po, po. Zoti, Amin, të uroj inshallah. më të mirat në jetë. Amin, inshallah. Inshallah ki shëndet. Edhe ju inshallah e keni fëmin fëmijë shnash, familjen, edhe jemi kënaqën me juve, ti i kënaqën me neve.